KM TV, paraqet lajmin më të mirë për Bleona Mataj. Lajmi që po bëmbuj të madhe është rasti i Bleona Matës, vajza e cila u zhduk në moshën 6 vjeqare. U përfalen shumë e shumë thashetheme që vajza shihet në këtë vend, vajza shihet në atë vend, por asnjëra prej tyre nuk ishte e vërtetë. Bleona u zhduk pa gjurmë me 22 maj të vitit 2010, teksa ishte në mal duke kullotur bagëtit me 5 kushërirat e saja. Tregoi bukuria nëna e Bleonës, tha se Bleona asnjëherë nuk ishte shkuar në mal me vajzat sepse ishte e vogël dhe ëma friksohej ta dërgante. Por një ditë erdhe Qamilja, kushërira jon, dhe më luti që t'ja jap vajzën me vete në mal, pasi ajo shkonte çdo ditë të kullëste bagëtit. I thash të mos e merrte, por insistoi aq shumë sa Bleona filloi të më lëste. Nën, të lutem më lër të shkoj. Më dhimbse vajza dhe e lash të shkonte, por nuk e mendova që nuk do kthehej më në shtëpi. Prej asaj dite, më nuk u kthye vajza. Kur u kthyen kushërirat e tjera, i pyeta se ku e kanë vajzën. Mu përgjigjen pyete Qamilen. Qamilja më tha se Bleona ishte me ne, por më tha se do të shkoj pak më larg, se rrinim ne dhe të shikoj maljen. Shkoje. Prita, prita, por ajo nuk u kthye. Shkova ta kërkoj, por nuk e gjeta askund. Shihej fytyra e saj me faj. Fillova ti bërtas se ku ma le vajzën. Ajo më tha se nuk mund ta ruaj vajzën tënde, dhe iku në shtëpinë e saj. Shkova ta kërkoj me vjerrin e djalin tem në mal, bërtesja me gjithë zërin që kesha, por nuk mund ta gjej askund. U ktheva në shtëpi, prita deri në mëngjes, mos po kthehet vajza, por ajo nuk u kthye. Të nesërmen, shkova te shtëpia e Qamilës. Ajo ishte larguar nga shtëpia. Nuk e din as familjarët e saj se ku është, apo ndoshta vetëm trillonin gjëra të kota. Shkova te kushërira tjera, ato më thanë që Qamilja e mori me vete dhe u larguan nga ne. Kur u kthye vetëm Qamilja, tha se vajza u largua nga on dhe nuk e pash më se nga shkoje. Ne i thamë që ta kërkonin vajzën, por ajo nuk na lejoi. Na tha se ndoshta është kthyer në shtëpi. Ne nuk dimë asgjë se çfarë ndodhi më pas. Atë ditë Qamilja ishte shumë e stresuar, por nuk e dinim arsyen pse. Rrente gjatë gjithë kohës në telefon duke biseduar me dikë. Pyete Qamilën se çfarë ka bërë me vajzën, edhe pse edhe për ne ishte shumë e dyshimt atë ditë. Unë e dija që ato nuk ishin faj, po i ne kishte Qamilja, sepse ajo insistoi të ma merrte vajzën pa dëshirën time. Nga ajo ditë nuk e pash më vajzën time, u bën 10 vite. Para disa muajve më dërguan foto të motrës, pa vëllai i Bleonës. Ajo ishte 16 vjeqe. Kur e pash motrën 16 vjeqe në foto, isha shumë i emocionuar, si kur e kisha në kra, si kur përbëja detyrat me atë dhe përshkoja në shkollë. Asa si kur ta kisha dhe njëherë në kratë e me, nuk dhe ta leshoja kur, pa vëllau për motrën. Atë ditë, kur e morën, Qamilja erdi dhe e mori në shtëpi, i tha e janë në malë me ne dhe do të blej shumë qokolata dhe i tha si janë pjekur dredhzat. Deshit të më marrë dhe mua, për unë nuk shkova, unë nuk e ndëgjova. Por aja nuk ma kthe më motrën time, nuk e di se çfarë bëri me të. Ndërsa bukurie mata, kishte një mesaj për vajzën e saj. Për Bleunën jam gati të jap jetën. I bëj thirrje Bleunës që kudo që të jetë, le të jetë krenare për nënën që ka dhe vëllon Armendon,
që nuk dollet as njerë dhe sa ta gjejnë. Djali quhet çdo mëngjes dhe thot, o Zot, ktheje motrën time. Një dit, kam besimin më të masë dhe të kthejet në shtëpe. Do jemi familia me e lumëtër që të bashkëja vëlla e motër në shtëpe. Në naj bleunës, bukuria, e cila prej një dekade kërkën vajzën, këmpull në faktin se e bia është dërzuar në duart e rëmbyesit nga një prej vajzave. Familia e burrit nuk po bëjnë asgjë për ta kërkuar. Është diçka që fshihet brenda familjes. Sepse zhvirri, më tha se nëna e Qamiles i tha që këto 3 ditë do të vi bleona. Edhe Qamilja ka thënë ashtu. Ato din diçka, sepse ato janë të sigurta që do të vi vajza. Vjehri e pyeti se ku e din te dhe ajo tha mos u merrni me këtë punë. Por unë ju tregoj se bleona do të kthehet këto 3 ditë. Kot jemi lodhur duke kërkuar 10 vite, kur krimin e kemi në shtëpe. Është diçka që fshihet shumë afër dhe se ne nuk po e shohim, tha nëna e bleonas. Po ashtu, ne nuk e dinim se në këtë punë ka gishtë edhe babai i Qamiles. Pasore Mata, që është babai i Qamile Matës. Njëra prej 5 vajzave të akuzuara nga Bukurie Mata, që kanë lidhje me rëmbimin e vajzës, dhe një tjetër pist që nuk ishte lakuar asnjëherë deri më tani. Ai tha se Bleona Matën e rëmbeu babai i saj biologjik. Pasi Bukurie Mata kishte një lidhje jashtëmartesore. Por në mbrëmjen e sotme, në emisionin pa gjurmë, Bukurie Mata ju përgjigj ashpër pasore Matës. Ai është një familje degeneruar, ka trurin e qelbëzuar. Qamilja ka bërë të pabërën. Qamilja dhe Bekimi morën lekët dhe vajzën time e shetën. Lekët për shqitjen e vajzës ime i hëngri pasore Mata. Pasurimi është një njëri degeneruar pa moral. Pse gënja një 75 vjeq? Qamilja një vajzë e lën dhe për lën nga 5 të dashur. Pse nuk e kap shteti pasurim Matën nëse ai e din se ku ndodhet vajza ime, poshtë apo si për fshatit? Ajo familje e ha trupin me buk, ata e rohin djem dhe vajzat e veta. Qamilja është autoria, ajo e di se ku ndodhet vajza ime. E kam denoncuar në koks të krimet e rënda. Pasurim Mata i del krimit haptas, si guxon ai plak të haj 12 milion euro. Gjakun e bleonës, e vravë zoti. Ta dënoj deri në vdekje, tha ajo. Para disa ditësh, Qamilja më tha që vajza nuk do të kthehet, nuk i besoja dot më. Edhe shpresat nuk i kam humbur ende. Çdo herë më thërriste një numër privat në telefon dhe më thoshte që t'i dërgoja para nëse don ta kthej bleonën, sepse është në duart e mia. I dërguva para sa herë më kërkonin, por nuk ma sallën vajzën. Nëna e bleunës Bukuria, e cila prej dekade kërkon vajzën, kom ngul në faktin se e bia është dorzuar në duart të rëmbyesit nga një prej vajzave. Familja e burrit nuk po bëjnë asgjë për të kërkuar. Është diçka që fshihet brenda familjes, sepse zhvirri më tha se nëna e Qamiles i ka thënë që këto 3 ditë do të kthehet bleuna. Edhe Qamilja ka thënë kështu, ato din diçka, janë të sigurta që do të kthehet vajza. Vjerri e pyeti se ku e dente, ajo tha mos u merr me këtë punë, bleuna do të kthehet. Është diçka që fshihet shumë afër dhe ne nuk po e shohim, tha nëna e bleunës. Mbrëm, në orët e vona, ndëgjova disa zëra në obër. Kur dola ishte Qamilja, më tha se duhet të bisedojmë rreth bleunës. U çudita e pyeta se çfarë ka ndodhur, a din diçka për vajzën time, më tha se unë e di ku është bleuna. Unë e kam fshehur atë këto 10 vite, sepse më dueshin para dhe nuk isha nga ti merja. Zgjedhja ime ishe te që të merja para. Jam penduar shumë për atë që kam bërë. Por kisha atë shumë bogje sa më duaj ti merja para diku e të paguaja bogjen. I thash se të japë sa të duash, vetëm a kthe vajzën. Dula në barë, kur posh, bleunën, më lingështuan këmbët. Ishte shëndosh e mirë, ishte rritur dhe kishte ndryshuar shumë. Slash fjallë pa i thanë Qamiles. Vajzën, tani e kam në kra dhe është mirë.
Do të tregoj detajet më vonë se tani dua të përmallohem me vajzën. Në misionin e ardhshëm do të dal para mediave dhe do të tregoj gjithçka çfarë ka ndodhur me vajzën time gjatë këtyre viteve. Qamilia ishte ajo që ma mori vajzën nga duart, por do të paguaj për gjithçka që ka bërë. Ajo nuk e meriton që të sillet lirshëm në këtë vend. Faleminderit që na ndjekët.